Rëndohet bilanci viktimave nga tragjedia shkaktuar në Meksikën qendrore nga shpërthimi një tubacioni gazsjellsi. Autoritetet meksikane bëjnë me dije se numri të vdekurve ka shkuar në 71, me syre 3 gra dhe një fëmijë. Ndërkohë shumë prej të plagosurve janë në gjendje të rëndë për jeton. Shumë prej viktimave nuk janë identifikuar ende, për shkak të dëmtimeve të rënda në trup nga flakët. Autoritetet po hetojnë për zbardhjen e ngjarjes së rëndë, e cila sipas dyshimeve të para, rezulton se shpërthimi ndodhi pasi linja kryesore e tubacionit të karburantit në shtetin Hidalgo pësoi dëmtime për shkak të ndërhyrjes së paligjshme dhe të pasigurt. Pasi kishin hapur tubacionin, dhjetra njerëz po përpiqeshin të grabisnin lëndën ndjekse, por papritur gjithçka u shndrua në një tragjedi. Një pohim të tillë konfirmoi edhe kompania shtetërore e lëndëve ndjekse, që sqaroi se shpërtimi ka ndodhur si pasojë ndërhyrjes së paligjshme në tubacion. Meksika është përballur edhe në vitin 2010 me një shpërtim të kësaj natyre, ku përpasoi humbën jetën 28 persona.